Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni: a do ta trajtoj Pacolli LDK-n për shkak të bizneseve të pista për Trepçën, që e do me çdo kusht të bëhet padroni të gjitha xehjeve nëntokësore të saj? Pse prokurorët po i neglizhojnë rastet e caktuara kundër mafio oligarkëve të inkriminuar të lidhur me mafio politika në pozita të larta të pushtetit? A është Shpend Ahmeti kryetari më i dobët e mashtrues që ka pasur deri më tash kryeqyteti i Kosovës? Si e vuajtën për 4 vjet qytetarët e Prishtinës, një pushtet prej kaubo është kërcënues të neveritshëm dhe të lidhur me krimin organizuar? Lexoni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosova sot.